Programi "Dyfisho ndërmarrjen tënde". Një program i bazuar tek bashkëpunimi mes Qeverisë së Shqipërisë, Bankës së Shqipërisë dhe bankave të nivelit të dytë për të hapur një linjë të re kredie dhe për të vendosur instrumenta të rinj garancish për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme që e kanë krijuar një bazë, që kanë një vizion rritje, që kanë ambicien dhe vullnetin për të rritur, por që kanë pikërisht pamundësinë për ta mbështetur vizionin dhe ambicien e tyre me kapital të mjaftueshëm dhe akses në financë. Pikërisht këtë po bën qeveria me Bankën e Shqipërisë dhe me bankat e nivelit të dytë. Kemi pasur një takim shumë të dobishëm pak ditë më parë, gjatë javës që lam pas, dhe kemi dakordësuar që brenda një muaj, pra në fillim të muajit maj, do të bëjmë edhe shpalljen e programit me firmosjen ceremoniale të të gjitha marrëveshjeve të nevojshme për t'i vënë në dispozicion të gjithë atyre që duan të rriten një garanci dhe një financë që të çojë në dyfishimin e ndërmarrjes tyre.